dhe të sjell të gjithë brenda nesh, kemi edhe të mirën, kemi edhe të keqen. Po e ushqej vetë keqen, do prodhosh keq. Dhe po prodhove keq, nuk do shkëlqesh. Domethënë, një nga gjërat që se njerëzit mendojnë që fjala është elbi i komunikimit. Jo, më 70%, 2/3 është qëndrim, është qetësi, është rehatim me veten, është një është gjithçka tjetër para se të fillosh të flasësh. Dhe të gjitha këto nuk t'i jep dot ajo që thua, t'i jep ajo që ndjen. Dhe në qoftë se ti i ke dhënë ushqim negativ vetes, nuk ke se ku ta prodhosh pozitivin për të tjerët. Ti duhet të jesh mirë që të prodhosh mirë. Atëherë çfarë do të bësh? Duhet të ruhesh nga keqja pra. Njësoj sikur ruhemi nga aksidenti, njësoj sikur nuk marrim rrugët e errta, njësoj sikur nuk përdorim narkotikët, e njëjta gjë është mos përdor dhe komunikimin e keq.